Gwenny Shock, Kosova Gaming TV, unë jam Shuki, në Wolfenstein 2, klasa e dytë. Shock, bravo, e më kini knaqë me komente, më kini knaqë me lajka, vetëm të komente i kom lecu, tha Shuki bol, më ma ato hashtaga se në namyte. Okej, okay, i kina marrë tash 2 orë, mose me një përshkojna për fillim, bëste një komente kje interesant. Bolbo me ato hashtaga jaki pip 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 pip. Okej, okay, space left centrale ullet, space këcen. Qa tje posh duke me i që shpesho une. Mas të shka kërë, dhe në dokumente interesante i ledzova. Bra shok. Edhe video ju ka pëlqy normal në 4K, edhe këto dojna me bon 4K. Zakonisht këto lojat e reja shka i bëj. Space, edhe kështut me CTRL. E kuptova? Qysh tash këtu lojat e reja shka i qes në kanal. Pa tjetër në 4K du të pojnë gjizu. Shko kjo flutra. Okej, okay, këtena du të me shku. Jera këtu tash të kjo anje asaj video së kalum që i mytë ke kejta ta njerëzit. Okej, okay. Me shka qelet kjo? Së në tha me shka qelet? Prit një akë, du të shka me marë. Armën i kjena, lumat. Sakicën. Ja fillu me hashtaga. Hashtag Sakica. Ju, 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 naci. Sakica nacis. Me këto të vidiste në qel. Shok, ti bëjmë këtë video për 1-2-300 like. Atë falni që s'ko facecam, se facecam jem nuk i ngjizon 4K. A komiteri mundet me ngjizu. Edhe ashtu mos më ndalë më shumë problem. Mos me prish grafikën, për e lo vetëm gameplay në 4K. Ashtu ju pëlqen. Poni një like video, meni i popcorna, qitni dhe gjuset, edhe shkum na mi vryt, mi myt nacit. Një komend geq ashtu të shuk ju knaq të ju myt nacistat. Tash, që tash i jim ka dole. Kjus po mnin. Huuu. Qysh ja ka pre, kom, shokej. Nuk është normal. Nuk është normal ky tipi, ja. Ka du të me shku shkollëve të nëllëta. Kerlan. Me veke tash kush se ka po video në kalum. Nuk jene interesant me këshu këto. Se oh, tash. Nuk jene interesant këto me po se se din shka ka ndoll. Që unë jes kuku. Së përdu këto. Kushkëm përdu. Që kështë. Si vjen interesant me po që shtash se si di shka ka ndollë, që unë ja spjegoj. Fillim kjo tipi u koni lendu në spital, ka nërë me sulmu, kjo me kolic ka shkuj ka vrau krejt, ka vrejt e një lift, që aty ka taku gru në vetë al doktorin, kur ka arë posht, kur ka rau posht, kur ka njëp nërët me ato, e ka po katunin, katunin e vetë, ata të vetë i ka po që i ka marë kjo mother që i e thuj kjo qika, njërin e ka marrë, njërin e ka të mytë që e komu në këtë odellën e ati, a tjetërin e ka lënë gjallë. Ti pëshoj heqat. Nivëm. A take out the commander first. Ta është janit shok. Kratësia. Dhe shpejt për ngoj ka kjo e. Bro. Kemi granote. Shka që granotën? U ose si jom të i po. Ka dole tash. Tash i him. Bro, bro. A bom pak tash si si boss kështu. Prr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 r
Që to e kam bo kjetë që e kina përshama 50 energji atë ksebe poshtë. Që e bështë që të vakratësi e Shukju u... Që shkaj komente shukju kërështë të i qo Gjermond Nacistat. Që e bështë kajmë 2 bome 2 orbë. Ja shok. Kjo është qaj e lehet që ta kërështë shpirtin. Valoj po. Ku shiko 60 tekin Steam javlen me ble 10 torë kina me bo video të kësaj lojes. Dhe me ke qash pakallon në Steam i për 10 torë për shkak që me boj një YouTube më asem mu ma e për komplet lojen. Unë i boj ato normal. Edhe ju kum pyt aty në komente. Oh, ka dalje. Ju kum pyt në komente security system. Në prish të shku security systemi. Sa minuta me bo video në gotë. Ju kini hën du të me bo
juve ju ka përqipi 20-30 minutave. Ta se disa jem të ingjizu, që shpresoj që ka me bo që 30 minuta se Shadow Play nuk ma qetë mu sa minuta jem të ingjizu. Okej. Okay. Ari pluma që kise duen. Qëto e kom një lag me mausin di shka po mblokohet. Kjo pushka reko ka qe pasta une. A shpëndohet në dy veta. Vita, shta pushka i kom. Altia, dyshi, treshi shka është. Që kjo ko ka pushka re shok me 30 pluma. Ka dole tash kur shtrypi këtu posht, cë të rëllë. Ka pushkojmë tash. Që kam bo x-in kishe me po. Pak me aletsu lojen. Loja turnet përmi 20 fps në në ashtë amuni me po ju. Krejt bukur e optimizu me full. Që ja vlen që shtashtë dhe maherë për që ato 60 e kishka ti mërë. E ble, opa. Mëjna tash momentalisht të knena. Në u qëtë dera liftit. Po që tu kjef. Prit, që a nena si e nakon. Zdu të me prish? Je. Aha. Shka e marrë eksplozivin? Prit. Po që tu... Po prishet. Eksplozivin të të pëgjujt. Oh, sakica! Prit, me të dy të të gjujt. Po e kom sakicën? Po është sakica e me? Qysh ku me prish qëtë eksplozivin tash? Tash këshyrim. Po të me gjithë eksplozivin prit. Meri plumat se të duon. E na kesh që tu kesh. Prit, me je është tutorial. Weapons, po... Explosive spas na shok. Prit. Move it, weapon. F, ok. Ćao! Dhe që shtu të prishet. Dhe të nëherë mi këshirë tutorialet. Oh! Plus dikun por a qaj ka kjo. Armor kemi. Oshë që e pushkare po. Kjerë komandant. Po për mësish veti. Dilni! Tena më skone se një pluma vetëm, bravo. Bomba! Mausi më ka nalë mi disë gjujtjes! Më ka prish këj mausi shok. E po më nalët në erë qëtut mi disë gjujtjes. Se di pse, shka e ka ropë. Po shpresoj që... Këtë siri e s'ku me marrë, se e po tate i s'fajli para 2-3 dite e a qova. Haj, po ko qaj me lujt. Dishka koka kjo shok. Shka se di. Edhe kjo dishka koka. Okej. U, qe, loja me headshota dhe headshota të t'im mrojka. Shka e këta komandanta, dishka po japit. Shko di shka këtu. U ljollë këtu. Shko është këtu. E, pluma. Pluma, bomba, këtë sena ti murëm. Që asë një bombë se gjujtë mëre. Që këtë e nësë kënë artë. Ka dole, ka dole. Ti eksplorojmë këtë sena që të nështë akona i sen. Tu qëkojmë të këshujmë shako. Qëto shka i kanë qitë. Shko është kjo. Bash për mjenë interesant. Ta dim shka është. Puf, e kolla zjemin. Shko është të duhet si jo. Ere se na duhet. Kulli pas ta pjumat. E qëtu. Që kjo shko është shok. Po zot që ati posht me shku. Këtu posht ko ka rruga e... O, që tipi. A se mura e qëtë po. Sa i pëta dhe të qëta, a? That's it. Ardhëm të kontrol bejtë. Ku i mërë kështut? O, rrymën. Shpejt. Ullet e poshtë. Dishka tash ka vendodhë qëtut. Wow. O, kokra mërë në ketë robot të mbeshen.
Që këta ushtarët e bi alat. Tu e mojt frontin. Look. Kura shkoj barania jone? Bajuni. Bajuni se në shku këta nuj. Shku nuj. Ai ca ta shok të mi din me pështu, mës ta një shukit. Ta shta këqyri shka po ndollë bash. Shumë reagimi fort i kamerët që u qurë në ndecja. Gjallim, krejt. Hajde, mere, mere. Aba, aba, aba. Që këtë hashtag të qitë uj pigojes. Ty hashtag e i kiti dhejt tash. Come on, come on. Blum. Sukses, Mr. Blaskovic. Pas ka arrit suksesi Mr. Blaskovici. Ok. Tash këtë ka me të tunel. Që që me sa gjithë që ka o të bo. Ma më rështu. Më rështu. Shka e ka o pa cirin. Që e shok, ata pështu, unë u ktheva këtu, tash ta këqyrim, ka du të pëshku. Shkoj t'i eliminoj këtë ata, ose pëthuje që tu këti prisha që s'ko rrujmë mu kjo. Tash ka po kthejmë knena, jo, atje vë du të pëshku se po kthejnë a ka ku marrë. Luma full jëmë, këtë sanë t'i konë full. Tash ta tash atje që save mu bo loja, e kur bo t'loja save nimi herë i ku më thëmë. Dhe shka pa ndollë se lojnë ata këtu. Shka mor kjo? Mare laseri ko ka. U mi gjujt tina por mu prish. Ka zon, ti su ka zon. Redo shpejt. E kërsita. Po s'ko naj orme amot. Wow, hashtag orme are. Që vë. Me që? Jo jo, mere vore. Vë. Bo vër. Mere. Me rrym. A mu i me mërë mështë? Që? Vë? Vetë pistoletës të marë a mu i? Ja, s'po mu isha, pistoletët për e mirë ka mena. Shko është kjo shok? Dishka po drillët. Harë mare e koka, edhe një hashtag e kimi, dy kira në gjitë. Ta që kira 3 hashtag e dhejta. Nësë të pojë që... Au, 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 au. Orba lazer. Po argjohet mor kjo orma. Që tu du të mu bush. Për ato ata këtu e ka që qy me kilovat. Oho, qy. Rryba shtrejt ka me në orm. Ja, s'ka me këtë orm shumë. Kitë sanet para vitit pëj qonë. Ujën. Ajë të shkoj ta mushi shpet e shpet. Kjo është arma ma e fort në këtë loj shokej. Arma ma e qartë. Ajde. Ku kjetash? U, ala po vina. Ujve sa shpet gjysa mu argjiti. Shpet po margjita. O, që ma ku kjera ma mush. Shka kuq. Kjetë kusë shka ba qëtë të prishit. Mushe shuki. Mushe. Pas ka të gjithësën. O, po s'pëj mush kjo, ha ha. Okej, du të mëjt e në shtyp. Ta shë pash që e 100 kW të mush. Edhe shpejt, po pëgaj ka mirë. Bravo. Energjia mu ka rrit. Ujëm ta ku dështon, ta shti shot. Hajde një qëfë se guzoni, hajde një. Dika përshkojmë shok tash. Dika përshkojmë. Po, mu qenë një derë. Sh,
Shpejt që shtu të ku djek. Shpejt të djek. A, u që alarmi. E që të panike. Ja, me që ta tash ku biqove të mbe. Ajde kërsit. Ako dikur me mush. Ka të burë për për mas. Të dështi bu djeka. A kjera qargjeri për me mush. Se nga shkum kilovat të armës. S'pas ka kërkur qargjeri, ej, ka përshkojmë. Ka përshkojmë tash, ka, ka, ka. Bere, bere. Pas ka ku me mush rrim? Jo. Aj, qëtu po thët pika. O, 200 mu po full, a? Dhe se miro. Ha, ha. Jem tu i qa shok me këtë armë, jem tu i... Lazeri! Arma ma e qartë dhe i tash në këtë loj. Ku vendi që ka përna pre tala surprise-at. Oh, 240 rrima jam ura. Së tira po thot pika, ngoj. Ku jo të disho ku ndështar. Hajde. Që tu kesh mëre? Shok të mi! Kush për jem guzve? Ku jeni mërë e dyt? Ej, shoot first. U kry mërë këtu? A për dojni mi ju këtu të këto anjeta? Hajde, hin. Haha, qësh për kësej ka kjo. Hajde. Hold on, pëse hold on? Prit pak. A dhe që të pëtoj ka me mora? Mo, besi gjuna, kryt se ka. O, si boss po hi, na. Valla, si boss po hi, si ku gjo mos të tolë shok. A e po, ti. Bravo, Mr. Blaškovic, bravo. Shumë, taku me shok të vetë. Shumë i ka këto katë skenat këtë që i ka kështu të mes lojes të forta. Shumë skena prekshëm. Copyrighti. Neja, nisë këta u përlatash. Daj, kina strategjik kjo dhe rani e ko... Planin e ko... Ka përshkojmë dhe tashë... For the killeraj... Tash kush është kjo tha, hello... A mujna mi besu... Kjo e ko është qenësën... Kjo e ka pështu jetën teme dhe jetën e Blaškovićit... Kjo killeraj në ko këtë... Aha, okej. Tha, Kellerani e ka qatë radio lidhjen me New Yorkin edhe i ka gjithë këtë afsin alba për para se na. Kjo e kalter, kjo qika me flok të sarita i tha, a kini zëzak në anije, a i kini zëzak në anija, a jo tha, po këtu këtë jo mundër nazistave, s'ko këtu racizë. Okej. Nashta kini kuptu shë akum dashtë me thonë. What did you say? Housemancer has been receiving messages from someone in your boat. That's how we found you. That's impossible. This is impossible. Says the thief. There it is, section F. You should not be afraid of us, Kando. Këtë është fëdil ka pikë këti robotit që e ka mrena.
Ka është mërë e këtu puna? Merë arma, opa! Shko kjo arma? Uhu! Edhe një arm tre kina shok! Uhu! A me këto ku mi qa nazistat të thapu ua? Bum! Bum! Shemi! Okej! Shko është kjo shok? Me benzin! Okej, full! 10 decilitra pas ta benzin. Me dytën e ka ma usin. Me të parën gjum. Që e nën tash. Tash kjo ka me kërsit, shpo shijet. Aha, okej. A gjujta? Jo. Me qëto ku mi qelë dyrt. Perdhëm tash këtu. Shoka talojmë për video në rollës. Këtë pjesë e këtera kur hina me eksploru. Qështu që ju bënë një like, kush kujna i ka pëlqy, shkruni një koment bukur, t'ju lezoj në video tjetër. Edhe qëtu shka kemi, e pas këma këto me mush, po se kena atë armën që du t'më mush. Qështu që shemi nga video në rëllës, mos arën me po shumë lajka, shumë share. U shkoj ajo vë. Shumë komentet, shumë subscribe adhe për fund. Puq që keni shemi nga video në rëllës, puq.